kërkon mandatin e tretë për të përfunduar vaksinimin dhe rindërtimin, por Edi Rama është i bindur që nëse PD vjen në pushtet, të dy këto procese do të mbeten në vend numëro. Këtë bindje e përsëriti edhe në takimin me qytetarët në Fier. Shumë kush numëron dhe thot mandati i parë, mandati i dytë, mandati i tretë. Në fakt jo. Ne kemi pasur një mandat qeverisës dhe pastaj kemi hyrë në një luftë. Në një luftë e cila vazhdon dhe cilën në asnjë mënyrë ne nuk mund ta lëmë në mes, pasi ta lësh në mes do të thotë ta humbasësh. Visioni, puna, karakteri dhe vendosmëria janë tipare që na karakterizojnë, tha kryesocialisti, teksa kërkoi besimin e Fierakëve më 25 prill. Ne nuk flem gjumë, ne nuk ndalojmë dhe në këto vitet kaq të vështira, ne kemi arritur të fusim çdo sektor të jetës vendit tonë në drejtimin e duhur. Rama u tha qytetarëve se zgjedhja gabuar do të ketë kosto, teksa risolli në kujtesë bashkëqeverisjen me LSI-n. Jo një herë në historinë tonë jemi tërhequr nga ato sirenat joshse të zgjidhjeve çuditëbërëse, duke shkuar pas Haxhi Shamilve apo Sudeve, dhe kemi paguar shumë shtrejt koston e rendjes pas Berihajt. Teksa renditi disa prej objektivave të socialistëve për qeverisjen e 4 viteve të ardhshme, Rama nuk harroi të shigjeton të kundërshtarin politik, kreun e PD-s, të cilin i quajti kukull në duart e Sali Berishës dhe Ilir Metës. Luli është thjesht gjinua i cili është vënë përpara për të krijuar idenë që ka një dasëm.